أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. e magazinave të pasurisë të Karunit.
وإن مفاتيحه لتلوق بالعصبة أولي القوة. كاتل يد بورا قاتل يد بورا مزي ساتن بايد شيسا اما قاسينا تباسوريس خارو كمبانت أرجنتين ذا فلوريرين نتو e pasurin të ndryshme. Qelsat dhe zisat i marin e djetë bukë. I dhkare në më kohruhu në të frahë. Pasurin është në Allah subhanë në mëta. Nuk duhet njëri ju të marë gzimi i të prumër me pasurin, e ta qojnë në dashurin e të puvër të pasuris, e të punoj me të mirë e të keqe për realizimin e sa. I dhkare në unë përmumë, la të frah. La të frah, pra, mos u gëzone pasurin të një kuptim, dhe mos u bëjnë në ndjema, se duke u gëzuar me pasurin e ti, a i, arriti në mendimosi, sepse ishte zvonqar. La të fahë, inë Allah, la nuk i dhënë farihim. Allah nuk i dhënë ata të zëtë, gëzohë, njebi pas dënjas, për mendimlej. Nuk e dhënë Allah, asë në gjemë, kipe në web të këpiron. La e të fërë në gjëndë të mënkjane, në fi kalbi i më i thfarë në dhërë dhe më i kipër. Nuk i dhënë gjëndët, a i që në semën e ti, ka një grimës të vëllën a Kibri. Që është Kibri? Të gjithë ti në vendin Valsia. Por kufizimi i Kibrit është bakarul haqqi u hëmkur nasë. Refuzimi i vërtetës dhe përbuzja njerës, në nëshmimi njerës. Shumica e njerës, ma dhe shumë dhe besimtarët për shkak të paditurisë, nuk e njohim Kipri. Ate e si nuk është me Kipri, nëse nuk e njëhë? Dhe njëri në një të orese, në e të edhe në shkollë, dhim për të falje. Po, për që me për të falje? Për të cu, për të gjuhë kurarë. Po ti nuk e kuptonë kurarë. Pa dhe një pjesë në aji kurarë që ti këtë gjuhërë, ka kuptoshë. Dhe ti këshë, me të dyja, këra e tenë vë të dëpërën, vë insha Allah më amëllë. Këthe është të shpire me lecimin, kuptimin, e insha Allah dhe me punimin me këtë prahë. Po t'i këthejemi me shtiseve që përmë mërëm dhe për mërëm, shojmë se me shtiset kanë lidi me njëra të jetë. Në vazhdim të shikonja jetët, ti duke si kur ti e më të përsëritur. Kitabën më të shabit. Trajton që eshte në akireti. Robi të dynja bëjë për akireti. Ky është qëllimi. Wa amma e la rabbi dhe farba. Të eksot jo, atje të keshë qëllimi. Këna i sinë Allah asë dhe o gjenë. Shpërblimin Allah subhanahu wa ta'ala. Se që që njërësit të mërë në Ramazanit dhe nga mirësi që Allah asë gjithë ka përë në të mund, hidhen me i badet, me në cimë, edhe aji topti, gjithë një farë mundësie, përpichet dhe i bënd dy përçapje për të mirë. E du nga kapim atë që është me përçapje, me një rrugë dhe të punë, të ti temi se ka dhe kështu. La të frahë, në la lajë, i këtë farikin. Musu bëjmë në njëra, se Allahu nuk i donë me ndima, nuk e donë Allahu Kipri. Kipri është refuzimi të vërdetës, bëj pyjtë e vetës, refuzon të një vërdetë, nëse pa, ke Kipri, shërojë, kurojë, se Kipri hiqet në zjarë. Nuk në gjëndet, a i që në semën e ti ka një grimës nga Kipri. Shikohë nëse të tjene vërdeta, duhet të përnosë. Nëse e refuzon, ke Kipër. Kipëri është smundjev të keporëse.
shkakton zemrën. Shkakton atak në zemrën e nuk bëhet në zemrën. Kipri është shumë i vështirë kurimi ti dhe nuk arrin të vetëm se ati që Allah pasë në gjeni ka dhënë sukses, ati që dënë dhe është i sinqerë për të arritur kënaqësinë e Allahut subhanahu wa taala. Idh qala lahu qawmuhu la tafrah, inna Allaha la yuhibbul farihin. Mos u gëzoni me pasurinë, me çfarë ka dhënë Zoti, se Allahu nuk i dërgon të gëzohen. Nëse pasuria, në çfarë nuk kesh të gjenë, nuk është shenjë që Allahu të don. Wa tabghi fi ma ataka Allahu ad-dar al-akhirah. Nëse Allahu subhanahu ka dhënë pasurinë, mirësi të kësaj bote, me këto gjëra për këto botë tjetër, o të dhe dhima ata o ka hukdar në akhira. Me këto gjëra që ty ka dhëmë, për këto botë tjetër, pjesë të ka. Nuk ka birë ja temi, nga kjo dhina illa ma e kele e afna. Qa ka hapër, qa ka veshë, qa ka dhëmë për jimë sotit, tjera që i lënë, nuk janë më të tuë. Je për hirë Allah subhanahu wa ta'ala. Të sëpë të jepë së të fa, shruja hidrimin Allah ka së vëqenë dhe te, atë që nuk e paston tëtë në namaz, në agjërim në file, në veprat mija, të cilat mund të kesh disa për tyre të vështira, shiko se mos, kjo është më e thjeshta. Po pra tyre që Allah o së vëqenë ka thjeshtuar. Jetë se në ka, të pastrosh zemën, të pastrosh në lukarën. Sepse kështu kërkon botën tjetër. O të dhe i fima në takë Allahu të darë në akhira, o la të nëse nësive kemi në dunja, mos haro këtë dunja. Allahu a së gjithë, kërkon për nëshë, të jemi vetëm në gjavi, por jo të jemi vetëm në dunja. Dhe asë nuk të thënë që kërkët dynjanë dhe mos haro ahiretin, por kërkët ahiretin dhe mos haro dynjanë. Primare është bota tjetër. Bota tjetër, ajo është tjetër e gjarë. Ajo është tjetër e vërtetë. Aty është tjetë pa vdekje. Njëri u së do që tjetojnë në këtë botë, botën tjetër, do t'i duke se në të pot ka jetuar një paradite apo një pastitë. Po asën kjo më asën Allah i lejtë, bëj mirë tjerëve ato se shka bërë mirë të Zotit. Bëj mirë të tjerëve, mos e ndalot mirë, mos e ndërësot zemrë. Jepi të tjerëve, bëj o mirë, nëse nuk kemë mundësi, të bilgeni me të tëjgjime, me fjallën e mirë. E në keni me të tëjgjime të sëdaka, fjallën e mirë është sëdaka. Ke mundësi, i dërgumë në Allah sallallahu alaihi wa sallam të dhënë që ju nuk të keni mundësi ti përshini të gjithë njerëzit me dhënje. Nuk të keni mundësi ti përshini të gjithë njerëzit me dhënje, duke i dhënë gjithë njerëzit. Si e do të gjithë robër së të ka? Së të i pasu të mundësi ekonomikë të keshë, nuk i do të gjithë njerëzit së të ka. Por, i keni me të të jime, por me fjallën e mirë, i përshin gjithë njërës. Nuk përë fjallën e mirë. Për te e sa, ka mirësi, në besimin e njëri, fjallën e mirë nuk përë. Po ahësin këma ahësin Allahu i lejë, si më mirë, ka ashtu si që Allah pasë në gjithë të bërë të mirësi. Bëj një rëndë të Allahu, ashtu si që Allahu të bërë ty të dha mirësi. Se ajo që të dha, ajo që ke është nuk e Allah. Vëllë atë për të fesada fil ardhë, kjo është qila që jetë, popullit, Benu Israel kabullit, të janë të këtëm të fjallë. Vëllë atë për të fesada fil ardhë, mos bërë të kresë, mos bërë shtabin, merë nga pasurin, ti bëj potencija, ti qitë një dobët, më dhunoje, qitë një tjetër, bëj padresi, vëllat të bëjnë fesat e vilarë, mos bëj fesat të, mos bëj shatërime të, mos bëj zullum, padresi, nga tresa. Në Allah e në hitë bu, e në mësidini, Allah u i donë, ata që bëjnë nga tresa.
وكذا الله عزيزي بسم جارة قال إنما أوتيته على علم عندي هي أفتن جوابي بسم جارة يجد رسول شكيني زمر نقصة أنيت برد أكشي بابا أبو أكشي تفير وجعلنا من بين يديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم فهم لا يبصرون بربار سيدي perde, não para as coisas não perde, se é para ter tanto bolo, mas todo mundo é o seu, o choro. Olha, ainda é uma rotina, uma laíba, uma laíba, que tem uma dama, é dia. Tem para subir de cá, e a me diz, é diz assim, então, para aí, para ter uma dama. Ou se, me expliquem que é ter, que tem para subir de cá, é tem só de cá, uma dama, para ter uma dama. قال إنما أوتيتم على علم عندي أولم يعلم أن الله قد أهلك من قبله من القرون من هو أشد منه قوة وأكثر جمعا أنا قديم قروني أنا قطاع أنا قديم سأل الله عز وجل أشكاتلوها بروبي تتيار بباتي شكا جم مدفور تسعي ديكا باس مرشوط باسوري سيقاروني قالوا لك شيء ما يباصل، كل شيء ما يباصل الله تعالى أعلم، يعني إيش؟ بسوية أسود إيش ما الله سبحانه، من هو أشد منه قوة وأكثر أموالا وأكثر جمعا، ما يفور، إذا ما شو بسوي، بربا قالوا لك بوبي، شيء بربا، يمكن مش عارف يقول الله سبحانه، أنا كده بجوار تجا قاروني. ولا يسأل ما رضيوا به من المجرمين. كريمينال موجود في المكان. قال شوف دشكيني ياش بسيط. إما فاشتاق تسلومي تشكرا. فخرج على قومه في زينته. بوبلي تشكرا دشك. مصبرنا دي وصي. مصبر. شكتر يمتع نطور. أي يقول كم تابعت يا رسول الله شيخ القول انت فخرج على قومه في سنه يديد هاي قول انت قول دي كيش تبجو ستوري ما تشتريت ما تبقوش كيش ذا من يقربان كنت مصنوع ذا باسورين ذا بقورين مهنيتس برنيرز كتنياز فخرج على قومه في زينته مشروع بطورة në karvanin e ti istorizur, isbukruar, flori, margaritar pa një mahnitse për njerëse që të shodhë një pa e lëgjit e ju në du në lëhajate në të një ato të sëllet e përqenjë njëtën e sajtë botë të fatë ja le i të lëna i të ma u t'i e paru i në mu lëdhu hafdhe në dhe ah si kune ah i nga dhe në shpirti. Dhe kjo është dhe jo që njerëzit të shkatëronë, të marë, të fëmaja, me pas, është shkatëruse, të fëmaja, të kemë vete, të kemë vete, dhe u tala në një adë muadhi e një dhe, të haqë dhe në të në muadhi janë, o la e me u kao, ki në këtë rafë, me e tu për Allah, më halë në të në të në të në të kishë një lukim e nëri, të do të kishë një lukim tjetë. Nuk jam bëllë gojë në bërë të ademi të dhe më sërdeho në nërkesa, dukte, dukte, dukte. Dhe jo vetëm që kërkëm për dhe qahë, s'kam, s'kemi, s'tardem. Qahë, rënkesa të vazhdueshme dhe gjdo dita i rotulloha për njësi të Allah, subhanë dhe Allah. قال الذين يريدون الحياة الدنيا يا ليت لنا مثل ما أوتي قارون إنه لذو حظ عظيم. تشهد بشوين يدنا سبورتا أه سكوت تكيش لنا أشتوسيش كا قارون إنه لذو حظ عظيم. كان فاطمة فاطمة شافتني مراكين نيشي نيرا فلاكوان سيرا تكيش نيسيرا me thu që kjo është me fakt ma. Kjo, makina e bukur sot, nuk është asgjë
për të shkuar në dorën e Allahut subhanahu wa taala. Kjo pasuri, do të një nga ato që mund të ishte varur ai në rrobat e tij, apo në flokët e tij, apo ku i ka pasur varur, bën një nga ato makina që mahnitë njerëzit sot. Inna hu lahu hadhin adhim, është fatlum, ka fat të madh, edhe ne do të dëshirojmë të kishim si ai. Wa qala alladhina utul ilm, njerëzit e dijes, shikoni se çfarë thanë njerëzit e dijes. Gjëja më e mirë që jep Allahu robit të tij është dituria. Po e refuzove, ke refuzuar më të mirë. Po u largove, i largu nga më e mira, dituria do të jesh shkencëtar, fizikant, kimist, nuk ka pengesë, bëhu të dush, por bëhet fjalë për diturinë fetare. Halali dhe harami, të një është Rabbul Alamin, kjo është dikuria më mirë, kjo është pasuria më e madhe, kjo është mirësia më e madhe. Men yuridu Allahu bihi khairan yufaqihu fi d-din. Por këtë donë Allahu mirësia për atë kuptoj fen. Ja kurzon atij me kuptoj fen. Nëse në një katër ka një hoç të njohshëm, e sinqer, ai është më fatumi. Atë do ta keni kripta. Pra, zili për të mirë të dëshirosh që ti je në dicej. Jo ai që ka do të e përpasuri, toka dhe stërimi të kësaj bërë. Pala një një mund të lejmi, ta njerëzit e dhijes, atyre që rëtën të diturija. Që do me dituri, të rëqon mendjen, zemën dhe rrugë. Vajna kom, vajna kom, të wabu Allah i khajrë, të gjorët ju, të gjorët ju. Shpërblini Allah të shpërblini mirë, shpërblini Allah të shpërblini mirë, nuk ka fund. Dënjaja, siç në të gënë Allah, zhënë për Karoni. Vejnë e kom, zëvabu Allah, kajron në nimen, amen. Êshtë më një është përbini Allah, për ata që përsënë. O amin e saliha, beson, bënë vebë të mira, besim, babon, nuk ka, janë pretendime, janë gjepëra, nuk ka, besim, babon, pretendime, gënjeshtra, Iman amana wa amila salihan. Beson dhe bën vepra të mira. Wala yuqaha ila as-sabirun. Këtë mirësi të madhe, shpërbimin e madh, Allah ta zgjon, la yuqaha ila as-sabirun. Nuk e marrin vetëm se durimtarë. Durimtarë në rrugën e istiqamës, në rrugën e udhëzimit. Durimtarë në rrugën e kërkimit të kënaqësisë të Allahut subhanahu wa taala. Durimtar në rrugën për shpërblimin e madh që Allahu azza wa jalla ka përgatitur për të sinqertë, të drejtë, besimtarët e mirë. Duroj, nuk përziten nga vetmia, nuk përziten nga largimi i shoqërisë, praktisja e njerëzve që i praktisin ata për shkak të besimit, por që ndonë i palë kuqë, i palë haqë, dhe në vdekje për të arritur të njësinë Allah subhanahu wa taala. E duke qenë kjo gjendje e Faraonit, duke arritur Faraonin në të nivel zullumi pa drejtësie, Allahu azza wa jalla të gjithë zullumqarë dhe fundin ja ka bërë të zi. Kështu ishte dhe fundi i Faraonit, e zi, si çdo zullumqarë. Cili nga zullumqarët ka pas një fund të mirë, përveç që ose është kryer te Allah subhanahu wa taala. Fa khasafna bihi wa bi darihi al-ard. Ne e thotë Allahu azza wa jalla. E bëm atë dhe shtëpinë e tij ta përfitojmë tokën. Faraoni u zhytë të tokë. A i shërbëtorët ti, pasuria ti, shtëpia ti, për fasaf në abihi u vitarja. Kibri është shkathruës. Po në të në shqipit avë dhe në rahat. Fosnes të tokë, në me të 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 të
إنك لن تخلق الأرض ولن تبلغ الجبال طولا. نحسب الجار طولا دوت أصل مرينا وسيدنا ولا تسحل خدك للناس مصر كفاء تطير الروبة من ولي مصير فبوزي فلن الله عزيزي ذكيبي فخسفنا به وبدار الأرض فما كان له من فئة يحصلها أسكوش مكيزة وزيدان يوم القارون تشكتين قارون تشجير تشكت ميدجة أسكوش مكيزة وزيدان يوم القارون فما كان له من فئة يحصلها أسكي كروب يزيز نوك بعد المزيدة ديمون قارون تشكتوني وما كان من المنتصرين أسكوكيز أي تشكتون لبدن دي أسكوكيز مزيدة تشكتون لبدن duke dalon ndeshkimin Allah azza wa jalla ndaj popullit kuranie wasbah alladhina tamannu makanahu bil ams ata qe dje dëshironin të ishin si faruni në mëngjes kur morën me shkallë kur pan vërtetën kur pan dëshkimin Allah azza wa jalla yaquluna wayka an Allah yabsutu rizqa liman yasha wa yaqdi fa ahsit sikur pra Allahu azza wa jalla bindë të than Allahu azza wa jalla jep sigurisë për liman yasha ja e pris në ditë çdo u yaqdir e di kujt jeta ja kufizon në nuk ja jep e po të varfë e u lanën Allahu alejna pa dhënia risku të bindë që nuk është shej se Allahu të don apo nuk të don pasuria nuk është argument dashuria e Allahu subhanahu wa taala për robi që ja ka dhënë këtë pasuri. Mund t'jesh i varur dhe t'jesh i dashur me Allahu subhanahu wa taala, por mund t'jesh dhe i urryer te Rabbul Alamin. Dhe njerëzit në lidhje me pasurinë ndahen në katër pjesë, si ka ardhur tek hadithi i jo. Ja pse kur është falë më një shahë më e vërtet, ja e pris në atë që do, dhe atë që Allahu subhanahu wa taala për të vazhdimin, çfarë për të vazhdimin. لولا من الله علينا لخسف بنا لولا من الله علينا لخسف بنا سيكون الله عز وجل مصطفى شنو بنا لا بد جد بنا انا بربيت توك بنا ستان فيات مالا يا ليت لنا يجاو زيرنا يا ليت لنا سيكون بنا كيش انتخاروني انه لو بقدام الحاضر العظيم عيشت në faktë më i gjelë zemë të ishë si karoni dhe në pasë për panë se shfarë gjelë të karoni thanë në la emmen në Allahu alinë në fesë të përë nësë Allahu së gjelë të në faktë ne të të shqyëse dhe ne në karoni në i kërën në ulejë të kërë si afinurë nuk shpëtërë nësë jo besimtarë tjilë këtë darë dhe afinurë tu është problemja e mësimit që duhet marrë nga se Kurani nuk është që ti ta lexosh historinë dhe ka nërë sigur së ndodhe asë gjë të të marrë është mësimi që të këtë darë në arë që në në qabu ma një gëllinë lajë u në urmë të arë në urmë të arë botën tjetër akheretin ne bëjmë shpërtim pra shpërtimin në tërë në qënët për ata që nuk duhen të jenë në të mëjë në këtë botë. Nëse njëri u në këtë botë, nuk do tjetë me ndimar, e asë të bëjë shkatërinë, në atër e qëfar në konë? Kërkon tjetë kërkua si të nëqësit të Allah subhanu dhe. Atër e për të është botë tjetë. Por a aty në të bëjë në të kërkinë. Dhe fundi është për në të kërkinë të njëzit, e si gjerë të njëzit e të voqë për besimtarët të drejtë. Karuni, fundi ti ishte i si. Fundi mirë është për besimtarët. Në nga e bin Hasan e di, të kanë citi. Allah subhanu wa ta'ala. Donë Allah vasë në gjithë që robi të vili dhe të rruga drejtë dhe e nëzitë. Në nga e bin Hasan e di, fele hu fejro minë. Kushe të fundi mirë, shpërdejtë në më të mirë sa jo e mirë. Në një e tjere, fëllohu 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 ashtë të dali. A i ta të djetë fishin e sajë. Në një e tjere, u dhaif Allahu li me i e shahë.
Ja što na glavu, pa mirno diče to. Možemo se vjeti, možemo se šta čine. Ako vi je što na glavu zove, ne bi se vam majka. No, pitajte Allaho se što je glavu mi se vjeti. Nije se pitajte, Allaho ne pitajte. Ta što on pa hesa, si pas dobro čuris. Men džaba bil hasaneti, fela u hajru minha. Kuset vjen e bonit mir, a ishtu dhek, me jet mir, më të mir, sa jo qa i të bërë. Se sa është kjo, më tjetë shumë, shumë herë, ma e marë sa jo e mirë që ti ke bërë. Po me në gjatë ati, e se kja, më që punit keqë. Vela, më që se në dinë, amë, në se ja, nuk ndëshkohën. Po marin ata që kanë bërë vepër që janë, illa ma kanë në amelion, vetëm atë që ata kanë bërë. Në një jetë tjere, Fela hyfza, o më nxar një se kjeti fela hyfza, illa dhimitri. Pra, nuk merë vetëm se të një, e keqe me të keqe. Një e keqe, një më ka. Një e mirë, shumë shpërbime e të mirë. Pra, Allah asë në gjithë, të jetë mundësim që ti të hecësh për parë në logaritë. Po, dikush më dhëtë mundë në pas kalumën e zezë, logaria së dhëtë, avans të ketë njëme në vjetë apo njëme 700, e vjetëra kalumën është madhë, të dhëtë avans të vjetë. Të dhëtë për kalumën e robit qovë dhe sa i përdojë, po me në tabë, po amënë, po amënë, po amënë në sfariha, dhe kush të ndohë, dhe besonë, dhe punon vepra të mira, fa ulaike i vërbi në Allahu se të ati i nësëna. Aty Allahu ja shëndon të qia, që në ndorë më parë, ja të të mira. Ulaike i vërbi në Allahu se të ati i nësëna, u hi njeri unë islam, dhe ullëzohet ashtu si shduhet, shka ka dhe në vërë qia, i këthejën të mira. Përveç sa kja avans në logëri, e mira më shumë se një shpërblim 10 herë dhe e në 700 e më shumë, e kesh është një me një. Vetëm e vetëm që ti të nëzitësh për rrugën e kërësisë për Allah subhanahu. Vela ajuse dhe dhe në amin se i ati i në makam një amëshur, nuk shpërblehen ose nuk marim nuk të shkohën ato dhe cilë të në vëpruar prej për të qia dhe vetëm se për atë që ata kanë vëpruar. Nuk është se i shtohën. Ty ishte që ishtë në cilë për sotë, subhanë më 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 më